Një fëmi që del nga tuneli, një burr që ha rrugën dhe një bretkos e ngjitur mbi qepena. Këto janë disa nga pikturat në mure të realizuara në 3D nga artisti italian Cosimo Caifà. 40 vjeçari punon në rrugët e Milanos duke u dhënë disa rrugëve dhe mureve që kanë shumë nevojë për të.